Es pasman yera. Ne si laje ke te nu ko edem tera. Ne imam plera te da isir në kosht. Këta që kanë edhe kjo rrugë i sa që hese qanë dhe sa edhe vinë me plerat. Jo, njerë, u pasua, u pasua, edhe vinë që në këtu, që iste me makinat.